Pas 7 orëve të qëndrimit në pllakat e betonit në ndërtesën 7-katëshe në Pinjesh, arrihet që me angazhimin e njësive speciale të nxirret trupi i pajeti punëtorit 37 vjeçar nga Nikshiqi Miroslav Glushica. Ngjarja tragjike ka ndodhur rreth orës 2 të pasdites, kur drejtoria për punë inspektuese ishte duke kryer prishjen e objektit në fjalë. Ja, pra të rishikues të nderuar, paraqitemi përsëri para ndërtesës 7-katëshe të pronarit Mujo Rexha, ku në orët e hershme të mëngjesit inspekcioni ka filluar me prishjen e objektit diku në orën 6. Më pas është vijuar përsëri me prishje diku nga ora 2. E pas ditës vjen deri te një tragjedi ku dy persona lëndohen. Vërtet, një person edhe hub jetën. Bëhet fjalë për një person nga Nikshiqi, 37 vjeç. Janë këto momentet kur nga Gërmalla pas 7 orëve nxirret pra i pajet qytetarin nga Nikshiqi. Ishte angazhuar një firmë nga Nikshiqi për shembjen e saj, por si duket kjo ditë ishte fatale për punëtorin nga Nikshiqi, i cili ishte në krye të detyres për prishjen e këtij objekti. Në vend ngjarje ishin edhe familjarët e të ndjerit, njësi të shumta speciale të policisë dhe zjarfiksave. Prokurori shtetror Faruk Resulbegu i deklaroi televizionit ton se hetimet do të vazhdojnë me tutje, ndërsa trupi i të ndjerit është dërguar për autopsi, ndërkohë që është angazhuar edhe eksperti për mbrojtjen në punë. Me fat ka pasur kolegu i të ndjerit, i cili ka pësuar lëndime, por është jashtë rrezikut për jetë dhe aktualisht është në kurim në spitalin e Tivalit. Ndërtesa shumë kaqe është pronë e biznesmenit nga Ulqini, Mujo Rexha.